Dosja e fshehur. Prapaskenat e Shtëpisë së Bardhë, presidentët amerikanë që e tepruan me alkoolin. Historia e Shteteve të Bashkuara mban brenda saj prapaskena të jashtëzakonshme që lidhen me jetën private të liderëve të saj më të fuqishëm. Ndërsa udhëhiqnin vendin përmes krizave, luftërave dhe fushatave të ethshme, shumë prej presidentëve më të famshëm amerikanë kishin një pikë të dobët, alkoolin. Kjo përmbledhje zbulon raportin e tyre të komplikuar me pijen alkoolike. Këtu keni disa nga emrat më të mëdhenj të Shtëpisë së Bardhë që kanë udhëhequr Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por që e kanë shoqëruar këtë udhëheqje të dhënë pas gotës. George Washington, Presidenti i parë amerikan kishte një dashuri të madhe për verën Madeira dhe birrën, të cilën madje e prodhonte vetë. Pasioni i tij shkoi më tej kur hapi distilerinë e tij të whiskit në Mount Vernon në vitin 1787. Washington dhe 55 të ftuar mbajtën një festë ku konsumuan rreth 170 litra alkool, përfshirë dhjetra shishe verë, birrë dhe whisky. John Adams. Presidenti i dytë i SHBA-së nuk konsumonte alkool thjesht në raste festash. Ai zakonisht kishte nevojë të pinte një gotë të plotë me lëng të thartuar mollësh me përmbajtje të lartë alkooli, i quajtur hard cider, çdo ditë përpara se të hante mëngjes. Gjatë një udhëtimi, ai i shkruante gruas së tij se po ndihej i sëmurë vetëm sepse nuk po gjente dot pijen e tij të preferuar. Martin Van Buren. Dashuria e tij e madhe për pijen bëri që ai të merrte nofkën Blue Whiskey Van. Edhe pse kishte një tolerancë të lartë dhe rrallë shfaqej i dehur në publik, përdorimi afatgjatë i alkoolit i shkaktoi probleme të rënda shëndetësore më vonë. Warren G. Harding. Gjatë kohës që Harding mbante postin e presidentit, në SHBA ishte në fuqi ligji i prohibicionit, ndalimi i alkoolit me ligj. Megjithatë, kjo nuk e pengoi atë që të mbante Shtëpinë e Bardhë të mbushur me tabaka me uiski të markave të ndryshme për vetë dhe të ftuarit e tij. Raportet e deklasifikuara të FBI-së përmendin se presidenti ishte i dehur madje edhe gjatë një takimi zyrtar në Zyrën Ovale në vitin 1922. Thomas Jefferson. Jefferson ishte një koleksionist dhe njohës i rregullt i verërave. Gjatë mandatit të tij presidencial, llogaritet se ai bleu rreth 20,000 shishe verë. Megjithatë, ai vetë insistonte se nuk ishte një pijanec, por thjesht shijonte me pasion 3 deri në 4 gota verë gjatë darkës. James Buchanan, i njohur me nofkën Old Buck, Buchanan mund të konsumonte sasi të mëdha alkooli pa shfaqur shenja të humbjeje. Miqtë e tij tregonin se sasia e verës që ai kishte pirë gjatë jetës mund të mbushte bodrume të tëra. Ngjashëm me Van Buren, ai vuajti nga pasojat shëndetësore në moshë të shtyrë. Ulysses Grant. Problemet e Grant me alkoolin ishin aq të mëdha sa që në vitin 1854 ai u detyrua të jepte dorëheqjen nga ushtria. Biografët e tij tregojnë se i gjithë stafi dhe komandantët e tij ishin plotësisht në dijeni të luftës së tij të vazhdueshme me varësinë ndaj alkoolit, veçanërisht gjatë luftës civile. Franklin Pierce njihej si një person që festonte ashpër dhe pinte edhe më shumë. Edhe pse për një kohë të shkurtër u bë pjesë e lëvizjeve kundër alkoolit, stresi i presidencës e riktheu atë te shishja. Ai pësoi dëmtime të rënda kronike në stomak dhe ndërroi jetë në vitin 1869 nga ciroza me mëlçi. Grover Cleveland. Cleveland ishte i lidhur ngushtë gati përjetshëm me birrën. Gjatë fushatave të tij të para zgjedhore, u bë e ditur se ai konsumonte rreth 3.7 litra birrë çdo natë. Dhe kjo konsiderohej sasi e reduktuar për standardet e tij të zakonshme. Franklin D. Roosevelt. Ndonëse nuk dehej në nivele ekstreme, FDR konsumonte alkool çdo ditë. Duke qenë një adhurues i madh i koktejve, ai madje mbante meritën për shpikjen e një koktej të quajtur Haitian Libation, i përbërë nga rumi i zi, lëngu i portokallit, e bardha e vezës dhe sheqeri kaf, ishte një nga koktejet më të shquara që ai i quante si prodhim made by Roosevelt. Lyndon Johnson. Presidenti 36 i SHBA-së kishte një zakon mjaft të rrezikshëm. I pëlqente të ngiste makinën në fermën e tij teksa konsumonte whisky. Gazetarët e asaj kohe tregonin se ai ndalonte makinën dhe nxirrte gotën nga dritarja në mënyrë që agjentët e shërbimit sekret që e ndiqnin pas t'ia rimbushnin atë me whisky dhe sodë. George W. Bush. Ish-presidenti Bush ka folur hapur në kujtimet e tij për betejën e gjatë me alkoolin, duke pranuar se pija kishte filluar t'i krijonte probleme serioze në jetë, përfshirë edhe një arrestim për ngasjen e gjendjes së dehur. Ishte bashkëshortja e tij, Laura Bush, ajo që tregoi se si në vitin 1976, pas një fundjave të egër me pije, George u zgjua dhe vendosi të heqte dorë plotësisht dhe menjëherë, siç i thonë cold turkey, duke mos pirë më asnjë pikë. Nga whisky në zyrën ovale te ligjet e shkelura të prohibicionit, këto ishin historitë më të çmendura të liderëve amerikanë dhe raportet e tyre me alkoolin. Qëndroni me Storm për të parë dhe dëgjuar histori të ngjashme me dhe rreth njerëzve më të fuqishëm të botës.